Jemi në qendrën e qytetit përsëri për emisionin Retro. Ne bëjmë një anketë lidhje me temën se për çfarë ne i falenderojmë Zotit në jetë. Për shëndet, për familje, për gjitha. Diçka tjetër në veçantë? Tash më zënë ngushtë. Okej, faleminderit. Për këtë ditë mirë. Për shëndetin, më shumë i falenderojmë Zotit. Për jetën e dhënë ndaj me. Për çfarë jemi shëndosh dëmir? Për jetë që më ka dhënë. Tjetër? Për familje. Për nana dhe babaj që janë me shëndet mirë. Zëse shënë i podarë, gospët, vodata, vozdukot, hranata, pametët. A sve ludje vë shto pra, sve e loshë za životët. Sve ludje dojë e loshët. Për familjen time, për shëndetin edhe për gjithë mirat e të tofës. Për shëndet. Për shëndet, ha? Pa. Ju? Po falimderin Zotin për shembol se në ka dhonë shëndet edhe mirësi, edhe knashësi. Këtë të mirat i kene nda i Zotit. Për shëndetin, për këtë mirat që në ka pranë.